Demokratët e Vlorës pritën në një takim sekretarin e përgjithshëm Flamur Noka së bashku me kryetarin e Partisë Demokratike Luciano Boçi dhe deputetin Tomo Realizoti. Në fjalën e tij Noka e cilësoi të përmbyllur kohën e fasadës dhe rilindjes së Edi Ramës. Koha e fasadës dhe e propagandës rilindjes do të marrë fund. Është koha e të vërtetës dhe kur është koha e të vërtetës, mashtrimi dhe propaganda zhytet poshtë e më poshtë. Nën kryetari i Partisë Demokratike Luciano Boçi tha se tashmë ka ardhur koha që demokratët të marrin drejtimin e anijes. Me besimin në Zot, në familje, me besimin në Partinë Demokratike, keni bindur që ne do fitojmë. Demokratët vendosën para përgjegjësisë Edi Ramën për të gjithë përçarjen brenda partisë.